ushtruesi i detyrës së presidentit dhe njëherësh kryetari i Parlamentit të Kosovës, Jakup Krasniqi, u ka lënë në dorë partive politike zgjidhjen e krizës institucionale. Ai deklaroi se shkurtimi i krizës institucionale mund të ndodhë nëse shkohet në zgjedhjet e jashtëzakonshme, por për këtë ai vlerëson se duhet të vendosin partitë që janë në kuvend. Komentet vijnë në kohën kur po kërkohet strategjia e daljes nga kriza institucionale, e shkaktuar nga tërheqja e LDK-s prej koalicionit qeverisës. Është krijuar një krizë institucionale, zgjidhja e së cilës varet nga partitë politike që janë në parlament, por jam i bindur që ka mundësi të shkurtohet kriza në afat kohor. Tha Krasniqi pas një takimi me një delegacion të Bundestagut Gjerman. Si pas ti, janë partit që do të zgjedhin rrugën që e zgjat apo e shkurton krizën. Ndërko, strategjia e daljes nga kriza institucionale po diskutohet jo vetëm nga subjektet politike në Kosovë, por edhe nga mekanizmat ndërkomtar.